Brenda një periude shumë të shkurtër, Shqipëris si janë faturuar mbi 150 milion e euro nga gjukata ndërkomtare arbitrajit. Bëhet fjal për dy vendime që kjo gjukat ka dhënë në dëmë të shtetit shqiptar dhe në favor të investitorve privat të priashtuar nga Shqipëria. Bashk me në 110 milion euro që duhet të shkojnë në logaritë të Francesco Beketit, taksa vaguasit shqiptar duhet të pagojnë edhe 20 milion euro në formë dëmë shpërblimi për logaritë të kompanive, kopri dhe aktorë të cilat u kontraktua në vitin 2012 për ndërtimin e autostradës Tiran-Elbasan. Gjukata ndërkomtare e arbitrajit i konsideroj të drejta pretendimet e kompanive për kosto shtes në ndërtimin e këti segmenti të cilat nuk u paguan nga qeveria. To janë dy prej djetra qështjeve të humbra në vite, ndërsa shumë të tjera janë bajtur largë syri të publikut. Avokatura e shtetit, institucioni që përfajson dhe bron interesat pasurore të shtetit është treguar hermetike për të dhënë informacion në bivendime dhe faturat financiare të humbra atë fituar nga shteti. Me gjitha të të dhënate përpunuara nga qëndra ndërkomtare për zgjidhjene mosmarveshjeve të investimeve sa i përket arbitrajeve aktive më bërri në 350 milion euro. Ndërko, vetëm nga kontroli lartë i shtetit dheri në fund të vitit 2019, numëronte të 10 qështet të humbura nga shteti me mbi 19 miljard lek dhe tyrime. Që kur Shqipëria e në vitin 2000 për njohje në vendimeve të huja të arbitrajit, gjyqi i pari humbur që do të mbajt nëndë është i trenit elektrik, kur në vitin 2005, qeveria Sokoe e prishi kontratën 90 milion dolarëshe për trenin tiran durës, dhe kompania General Electric fitoj gjyshin 20 milion dolarë.